Horoskopi për nesër e shtunë 24 tetor 2020. Dashi, mundohuni të jeni të duruar në dashuri, por dijeni që hëna nuk është në favorin tuaj. Në frontin e punës mendoni edhe për disa projekte të reja dhe interesante. Demi, bëni kujdes me të lindurin në shenjën e ujorit, është një ditë në nështruar për ndjenjat. Në frontin e punës mendoni dhe merë një kohën tuaj për të bërë një zgjedhje të rëndësishme. Mos u tremni. Binjakët, ka ardhur koha të flisni për dashurinë me thjeshtësi, sa I përket punës nga fundi I muajit diçka po lëviz, lajmet vijnë së shpejti. Gaforia, mos u tregoni argumentues dhe përpiquni të flisni duke e bërë të qartë ndjenjen për dashurinë. Në frontin e biznesit nuk është koha më e mirë për të bërë zgjedhje që marrin shumë para larg. Një kontratë ose marrëveshje mund të ketë nevojë të rishikohet. Luani, sot pak turbulencë në dashuri, përpiquni të jeni të durueshëm. Në frontin e biznesit, kushtojini vëmendje investimeve. Fundi I vitit do t'ju shtyjë të kursen. Virgjëresha, ditë pozitive për dashurin, një histori interesante mund të lindë papritmas. Në frontin e punës mundësi të mira. Peshorja, hëna është një lajm I favorshëm I shkëlqyeshëm për dashurin sot. Në frontin e punës duhet të zgjidhni disa probleme, por mos u shqetësoni. Fundi I muajit do të jetë më mirë. Akrepi, probleme të vogla në dashuri me ata që kanë lindur në shenjën e Demit dhe Luanit. Në frontin e punës ju keni ende disa pengesa për të kapërzyer, por situata e përgjithshme është pozitive. Shigjetari, ju keni një dëshirë të madhe për të dashuruar, marrëdhënie interesante me të lindurit në shenjën e Ujorit. Në frontin e punës nëse keni bërë ndonjë kërkesë, përgjigjet vijnë me ngadalë. Kjo mund t'ju bëjë shumë nervoz. Britçapi, ju keni dhënë partnerit tuaj kohë për të sqaruar. Tani doni një përgjigje. Në frontin e punës situata është interesante për ata që punojnë. Ujori, dita nervoze, keni kujdes nga marrëdhëniet e gjata. Në frontin e punës nëse ka pasur përplasje në të kaluarën, sot nuk është e lehtë të bësh paqe. Peshqit, afërdita nga data 28 do të jetë e favorshme dhe ky është një lajm I shkëlqyeshëm për ndjenjat. Sa për punën ka nga ata që ende dyshojnë për një projekt të ri.